Selam aleykum hocam. Aleyküm selam. Kemi disa që vlezër që falen lutën, por janë do shtrënguar. Nuk lehi. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Thotë Allahu azza wa jall, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Dhe ata të cilët janë kopras, përmendet yabkhalun. Që gjithë kohës janë kopras, përmendet në formën e infinitivit, të më tonë, rjedhje mishtë, në formën të vazhdueshme, janë kopras. Oja murun e nase bilbukhër dhe njerëzit ur i urdhren ka kopratsia, i mësën ka kopratsë dhe ku. Ma qënë madhen disa njerëz që në jetin e tyre nuk mund është mi gjetë me bo ndo një bëmirësi materiale, mi bo diçka mirë. Dhe shpeshere dhe shejtoni e mashtron duke ju thonë se mjafton, ju faleni, ju luteni, ju e një zemër mirë, zakonisht kjo zemër mirësia, pa fund pas ka qenë të disa njerës. Dhe i mashtron dhe i manipulon, po dhe kiti që falesh, po dhe kiti që agjeron, ka në tjetër me shti dorën në gjep, si kur me pas gjatë në gjep. Ata njerës ka ti jenë mi pa, me shti dorën gjep, thu se me shti dorën gjep, gjarëni ka me kafë shumë, fatkecisht. Transmeton Imam Bejhaki, unë si transmitim, se e pyten për nga mberin sa nësërën për një gru, dhe i tha, është një gru e cida falët, e cida agjeron, ama është ka prace. Tha Muhammedi dhe nësërën, pa atër, tha, qëfar hajri ka të kjo gru, e cida është ka prace. Dhe dalot dhe veqot me koprac lëk. Andrej kopracia nuk është vezë dhe qësie besimtarve dhe besimtarve të mira. Elhamdulillah, përgjithsi në trojët tona, nona tona, gratë tona, motrat besimtare, në shumë raste janë dëshmu ma gjumerte se burat. Dhe mund t'i shojsh deri në atë nivel që edhe onozat dhe bluzikët dhe qaforet e aret që i kanë t'i apen apër gjamia për një cotit dhe shumë shembuj kemi t'ila, elhamdulillah. Dhe jemi krenarë me këta besimtare. Por përsëri mbetet gjithë një na të i përkujtojmë gjithë se gjumërtluku dhe dordhënësia është vestet t'i pari besimtarve dhe besimtarve të mira. Dhe nuk guxim na me në manipulu shejtone dhe të në largohen nga gjumërt loko. Diri në atë nivel e shef dhe njere që edhe në për grupet sociale, ti poston një mesaj për donacion, për bëmirësi, disa njerës vënca me shkryt 5 euro, 10 euro, apo me bon dhe një gjes për atë bëmirësi, dhe një hadith, dhe një ajet, që në dzit njerës ka bëmirësia, ato shkryn qesi një post tjetër që ta upe ma shpetat, post, dheri në këtë nivel që mu zdojnë gjyra se këta nuk jape. Dhe këtë na e kemi vërejt dhe e shofim dhe e kemi kuptu dhe të atë shoku se me vite jemi me këto, me njerës dhe me vlezër që në adhim pëse me ronë në këtë nivel që mos me amuncu Allah asë njerë me qenë pjesë përbërës edhe të atë një bëmirësie dhe një akcion, një pjesë bëmirës edhe që bëhot në vendet tonë, në vendet tona. Jeta është e shkurt, sot jemi nisër, nuk jemi. Gjithë të jenë të bindur se në shtratin e vdekës, gjithë do të bëhemi pishman, pëse s'kemi bo punë më të mira, pëse s'kemi dhonë ma shumë. Dhe të ta kuptim se gjithë këtë që i kemi lonë në këtë dunjo, mbetet në këtë dunjo, atë që i kemi dhonë dhe i kemi bo mirë njerëzve, ajo do të vije me neve në varën tonë, e do të na shëndrot në dritë. Dhe nur dhe ndryqim në mirësin dhe begati në jetën tonë të varët, ma djede në ditën kërë dhe dojnë para Allah të aso gjë. Wallahu alam, Zotë shumë leftë.